Fermerët më të njohur në Shqipëri kanë nisur sezonin e të mbjellave, por nuk kanë lënë pas dore edhe punët e tjera në fshat. Bravo Lara. Megjithatë, disa prej tyre janë dënuar nga Gaj, pasi nuk kanë zbatuar autoritetin e kryeplakut. Isha ka po kjo. Joje, aty qëra e si malter. Për më tepër duket se fshihet diçka pas asaj që shohim në çdo orë të ditë-natës në dy kanalet e dedikuara të platformës Tring. O, i rregulloj unë, mos u bumerak. Ore budallaje ti se sa më kafshoi gomari. Këmbën. Mbyllë dërën mos të frap. Në emër të partisë gati tu. Opa, i kënda. Bukur, shumë mirë. Sigurisht që këto rrethana nuk kanë kaluar pa koment, në një kohë kur pritej të nisnin përplasjet mes fermerëve, pasi Agaj urdhëroi garë individuale dhe jo më në skuadra. Është i këtë i zi, më rrethat më rrethat më bashkë të rajmë qështu. Për heraj, hera 200 pref sot. Sa kaq, krye fermerja Marjana Kondi, me një disiplin ushtarake, ka vendosur regull në fermë duke ngarkuar se cilin nga vipat me detyra dhe përgjegjësi. Në çdo sekond kur thuhet me dert plerat, me çut. Po. Po asmos të zgjat. Mbrëmjen e sotme gjatë spektaklit që nis në orën 21 në ekranin e Vizion Plus, do të ketë dy hyrje të reja. Ndërsa vijon ende televotimi për fermerin apo fermeren që do të largohet sonte nga gara, Niko Komani apo Rigelsa Cybi. Vje keq që jam me ty. Edhe mu shumë, vërtet shumë vje kish. Për mes rëfimeve, komenteve, artit, pasioneve, raportit mes njëri tjetrit edhe mallit për jetën që lanë pas, personajet e fermës VIP gjatë këtyre ditëve i kanë dhuruar publikut të gjitha ngjyrat e një bashkjetese model. Hajde, hajde, Albano! Albano Çang! Por rrjedha e lojës shumë shpejt do të marrë tjetër drejtim. Ndërkohë, në mbrëmjen e gjatë që na pret, veç të tjerash do të mbetet surprizë edhe interpretimi i komedisë muzikore Mamma Mia në versionin e fermerëve. Hajde Marjana, do të bëjmë mirë. E pe!